Mijëra protestues u mblodhën në ditën e parë të konventës së demokratëve në Chicago. Pjesa më e madhe të ishin protestues që kërkuan dhënien e fundit të luftës në Gaza dhe ndalimin e ndihmës për Izraelin, ndërsa të tjerë kërkuan të drejtat e komunitetit LGBT. Protesta nuk shkoi dhaq paqësorë. Dhjetra protestues thyen një garë sigurie pranë vendit ku mbahej Kuvendi Kombëtar Demokrat në ditën e hapjes së tij. Disa protestues që kishin arritur të kalonin gardhin u ndaluan dhe u vënë pranga nga policia. Oficerët vendosën maska gaze ndërsa disa protestues u përpoqën të rrëzonin një gardh të dytë të ngritur përpara policisë. Autoritetet thanë se perimetri i brendshëm i sigurisë që rrethon vendin e Kongresit nuk ishte shkelur dhe nuk ishte asnjë rrezik për ata që merrnin pjesë në kuvend. Drejtuesi i policisë së Chicagos tha se disa nga protestuesit që rrëzuan gardhin hodhën shishe ujë dhe sende të tjera ndaj policisë. Kuvendi i Demokratëve përfundon më 22 gusht.